Merasin e shënimit të 103 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar dhe festës së flamurit kombëtar 28 nëntorit, Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Maqedoni organizoi manifestim për nder të kësaj feste. Ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Maqedoni, Fatos Reka, tha se festa nëntorit nuk është thjesht dita e festimit të pavarësisë, por është një moment i arritjes së madhe të shtetit shqiptar. Ne jemi të gjithë të vetëdijshëm që nuk është e shkuara, por e tashme dhe ardhme përpara nesh, të cilat nga përdekesin sfidat të vazhdushme. Pas pranimit Shqipëris në Aleancën në Atlantikut dhe Rilë dhe pavarësis Kosovës, vëndujim gjendet në të moment më pranë se kur realizimit të ëndrës e kamotshme të integrimit në familjen e europiane. Në manifestim ishin të pranishëm presidenti vendit, Gjorgi Ivanov, lider të partive politike shqiptare, përfaqësues nga kuri diplomatik të akredituar në Maqedoni, politikan, profesor dhe akademik.